Spaku 16 persona mes tyre 13 fëmijë u vranë nga sulmet ajrore të forcave siriane në provincën Dera. Vëzhguesi sirian për të drejtat e njerëzit ka thënë se viktimat ishin duke ndjekur disa mësime të Kuranit në qytetin Garia. Zyrtarët e qeverisë siriane nuk kanë konfirmuar raportet për sulme. Supozohet se mbi 230.000 sirian kanë humbur jetën në luftën civile që nisi pas protestave antiqeveritare në mars të 2011. Rebelët sirian kanë avancuar javët e fundit kundër forcave qeveritare në provincën e Deras.